Ferican, përshëndetje. Disi e papritur duk të paktën në Tiran thirrja e Zotit Ali Ahmeti në Hagë. Është diskutuar më herë diçka e tillë? Pas njëherë nuk është diskutuar asgjë rreth kësaj, e madje nuk ka patur, dhe për të gjithë erdhe kjo si informacioni i habitshëm, jo aq i habitshëm, por në fakt i shpejt, do të kisha thënë, pasi që është e pritshme që ai, pasi ka qenë pjesë e UÇK-s, të mund të dëshmojë lidhur me rastin e Thaçit, dhe për shkak të lidhjeve të tyre të ngushta gjatë kohës së luftës, sigurisht se është edhe i thirrur që të deklarohet e lidhur me rastin e tij, për shkak se bëhet fjalë për një rast serioz në të cilin sigurisht që duhet merren të gjitha palët dhe të dëgjohet qëndrimi i të gjithëve, mirë po siç edhe ju e thatë në kronikë, domethënë ai ka shprehur gatishmëri që të tregojë të gjitha aspektet e luftës ushtrisë lirimtare kombëtare, aspektin kombëtar, dhe është e dukshme që në çfarë drejtimi edhe do të jetë deklarata e tij, pra në mbrojtje të luftës së UÇK-s dhe Thaçit, dhe kjo është e vetmja që ai ka mundësuar që ta di opinioni lidhur me intervistimin e tij në gjykatën e Hagës. Kemi kontaktuar edhe me domethënë zyrtar të tjerë të BDI-s që janë përgjegjës për marrëdhënie me opinionin, për thënë që kjo nuk është temë diskutimi për të cilën ato do donin të flisnin ose të jepnin intervista, dhe deri në këtë moment domethënë ajo që e dim është ajo që thjesht mund ta interpretojmë ne se si do deklarohet Ahmeti në gjykatën e Hagës, dhe se thjesht se ai do shkojë atje. Ka ndonjë informacion se kur pritet të shkojë në Hagë? Kur është ftuar për të intervistuar? Ende nuk ka ende asnjë datë të caktuar, thjesht atë që e dha si paralajmërim se është ftuar. Sipas informacioneve jo zyrtare, do të them nga bisedat jo formale që i kemi marrë, është se që prej para zgjedhjeve ai ka patur një ftesë të tillë, mirë po ka kërkuar një prolongim të shkurtër që shkoi pas mbarimit të procesit zgjedhor këtu në Maqedoninë e Veriut, dhe tani që ky proces është mbaruar dhe vijon vetëm ai procesi i formimit të qeverisë, besoj se do të menaxhohet që të gjejë një kohë për të shkuar në momentin kur gjykata e Hagës sigurisht ja ka caktuar intervistën. Po, mirë Ferican, një çështje tjetër në fakt ka qenë dje hedhja poshtë të gjitha ankesave të koalicionit të partive shqiptare, Alianca dhe Alternativa. Cili ka qenë reagimi tyre? Në fakt ata ishin e kishin pritur këtë që prej momentit të dorëzimit të ankesave ishin bindur se asnjëra prej tyre nuk do të pranohet, për shkak se besojnë se sistemi ende është i kapur, që nuk është demokratizuar mjaftueshëm, dhe se gjithë vendimet merren politikisht, dhe për këtë shkak edhe kanë paralajmëruar një protest ose marsh protestues që do të nisë të hënën nga orët e pasdites dhe do fillojnë nga Çairi, një komunë me shumicë shqiptare, dhe do vazhdoj deri para zyrave të bashkimit Europian, dhe motoja me të cilën ata thirin qytetarët në protest është se zgjedhje po, vjedhje jo, pasi besojnë se në këto zgjedhje është bërë vjedhje masive votave, si shkanë thënë, dhe pikërisht edhe ankesat e tyre deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, por edhe të gjykata administrative kanë qenë në këtë drejtim, se kanë votuar gjoja edhe njerëz të vdekur, por edhe kanë votuar farefis të personave të cilët gjenden jashtë shtetit, domethënë në emër të tyre, dhe kështu edhe është bërë edhe mbushje e kutive sipas tyre, dhe kanë sfiduar të gjitha autoritetet që të hapin të paktën një kuti në të cilën do të verifikohej numri i sakt i banorëve që kanë qenë për momentin në atë qytet, me numrin e votues ose votave që janë gjendur në një kuti votimi, pasi besojnë se ka pasur mbushje kutish. A ka shumë ankesa të tjera që presin vendimin e gjykatës administrative? Sot janë ato të majtës, do më thënë do shqyrtohen, mirë po besoj se do kalojnë shpejt, ka edhe të disa partive të tjera më të vogla, Vëmëroja dje vonë kishte dorëzuar edhe dy të tjera, mirë po besoj që deri diku në mesditë do kemi informacion se a pranohen ose jo, përshkak se këto janë ankesat të cilat shkojnë me një
procedurë të shkurtuar, ashtu është edhe puna, natyra e punës e gjykatës administrative dhe besoj që shumë shpejt do të marrin vesh edhe para to nëse pranohen, po deri tani dini që shumica nuk janë pranuar dhe besoj që edhe këto nuk do të pranohen dhe nuk do bëjnë ndonjë diferencë në rezultatin zgjedhore dhe po të pranoheshin besoj. Mirë, faleminderit Ferikan.